Pavundësia është një nga faktorët kryesorë që detyron shqiptarët të braktisin vendin. Megjithatë, në institucionin përkatës nuk mungojnë vendet e lira të punës. Drejtuesi i Drejtorisë Rajonale të Punësimit Durrës, Indrit Buka, thotë për Radrenet se nuk ka biznes që nuk kërkon të paktën një punëtor, duke veçuar sektorin e hotelerisë, tashmë që jemi edhe në prag të sezonit turistik. Nuk ka biznes në qarkun e Durrësit që nuk kërkon një punëtor, minimumi një punëtor. Ka biznese që kërkojnë punëtor pafund. Pjesa e fasonerisë, industrisë përpunuese, të gjithë bizneset po vinë dhe po kërkojnë punëtor. Në pjesën e hotelerisë, neve sot në zyrën e punës kemi 247 vende të lira, ku janë kryesisht kërkohet pizzajol, intimus kuzhinier, kuzhinier, specialist, sale, kamarier, banakier, nga më të ndryshmet, por ama ne kemi një problem që nuk i furnizojmë dot me fuqi punëtore. Mos të dalin dhe t'i marrin lokalet me radhë, të dalin, t'i zbresin ato buzit, apo të shkojnë me makinë deri ke ura dalanit dhe t'i marrin gjithë lokalet. E kanë të gjithë informacionin e nevojshëm, ke zyra e punës, të paktën për pjesën e hoteleri turizëm apo për pjesën e sezonit turistik që bëhet fjalë. Po ashtu ne kemi edhe vendet e lira, jo vetëm për sezonin turistik, vendet lira pune për gjithë vitin, që është pjesa e tjetër, që është industria përpunuese, është fasoneria, janë të gjithë bizneset që kërkojnë punëtor. Ne bëjmë leje pune edhe për të huaj, tregon Zoti Buka, i cili shton që duke ju referuar shtimit të kërkesës për to, duket se ka një interes të huajve për të mundësuar në sektor të ndryshëm që funksionojnë në vendin tonë. Ne bëjmë edhe leje pune për të huaj, po shohim që ka një dyndje të personave të huaj që po vinë edhe po punsohen në vendin tonë. Pse mos punsohen shqiptarë po të vinë të punsohen të huaj? Pse janë më të zotët të huaj se sa neve? Këtë unë nuk e kuptoj dhe do desha dhe i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të vinë të regjistrohen ke zyra punës, jo të vinë dhe të regjistrohen për të përfituar një pagesë papunësie, apo të vinë për të përfituar një ndihmë ekonomike, apo të vinë të marrin një vërtetim për ke ujësiasi apo ke elektriku, apo për përfitime të tjera materiale që i duhen atyre. Të vinë tek zyra e punës të regjistrohen për punë dhe për të punësuar. Duke përcaktuar se nga cilat shtete vinë më së shumti këta punëtorë të huaj, drejtuesi Buka nuk e fshi keqardhjen se për shkak të mungesës së fuqisë punëtore disa profesione po shkojnë drejt zhdukjes. Po kanë ardhur nga Bangladeshi, nga ato vendet arabe vinë dhe punësojnë. Kam filluar tani sepse më shumë ka qenë pjesa e peshkimit që ka pas kërkesa për leje pune. Por ligji nuk e lejonte ka pas një numër të kufizuar. Tani që u liberalizuar, ka filluar edhe pjesa e fasonerisë, edhe pjesa e industrisë përpunuese që të marrin punonjës të huaj, sepse ka profesione këtu që neve që janë në zhdukje, janë profesione që po na humbin. Si për shembull çelja rrjetave. Unë e di që për çeljen e rrjetave ka ngel vetëm 4 gra, ose mos të ngjel 3 apo 2, që janë të vjetra dhe vetëm ato merren me qepin e rrjetave dhe nuk ka njëri tjetër. 9.729 është numri i punë kërkuesve të papunë të regjistruar pranë kësaj zyre për qarkun e Durrësit, ndërsa aktualisht janë 500 vende të lira pune. Drejtuesi i Drejtorisë Rajonale të Punësimit Durrës, Indrit Buka, i bën thirrje çdo individi në kërkim të një vendi pune të mos ngurojë por të regjistrohet, pasi hapësirat nuk mungojnë. Sot në gjithë qarkun e Durrësit kemi 9.729 punë kërkues të papunë. Sot kemi 500 vende të lira pune. Gjë rastin që ti them apo ti bëj thirrje të gjithë personave që kanë një profesion, të gjithë profesionet që edhe nuk kanë profesion, por kanë dëshirë të punojnë, të vinë të drejtohen zyrës punës, të regjistrohen para zyrës punës dhe të marrin një ofertë pune për të punësuar.